Io vorrei iniziare proprio con la notizia di oggi che un po' ci ha sconvolto. Doktor po e nis me lajmin e fundit i cili na ka shqetësuar të gjithve. Federata e Urdhrit të Mjekëve Italian ka kërkuar mbylljen e vendit. Pse kjo kërkesë? Çfarë po ndodh me sistemin shëndetësor italian? Kemi arritur në këtë kërkesë tonën pas analizës të dhënave të pandemisë gjatë këtij muaji dhe gjatë këtyre javëve të fundit që shënojnë një rritje preokupuese të rasteve pozitive dhe sidomos të pacientëve të shtruar në repartet e terapisë intensive. Numri tyre ka kapërcyer sot 30% të numrit të përgjithshëm të shtretërve në këto reparte. Nga mesi i muajit shtator u verifikua shtimi i rasteve pozitive për shkak të tre faktorëve si rikthimi në punë, hapja e shkollave dhe përdorimi i mjeteve të transportit në kapacitetin e tyre maksimal. Ne si mjek nuk jemi në gjendje në këtë moment të përballojmë shpejtësinë që po merr rritja e numrit të infektuarve. E ky alarm verifikohet sot në të gjithë territorin kombëtar? Në këtë val të re, virusi është përhapur në të gjithë territorin italian dhe duke krijuar vështirësi në territoret qendrore dhe jugore, të cilat kanë në dispozicion një numër ekstremisht të reduktuar shtretërish në repartet e terapisë intensive. Po pse ka kudo një numër kaq të ulët shtretërish në repartet e terapisë intensive? Repartet e terapisë intensive zakonisht janë rezervuar për pacientë që vuajnë nga sëmundje të rënda apo që kryen një ndërhyrje të vështirë kirurgjikale, kardiake, onkologjike e të tjerë. Ndërsa ku një pacient shtrohet në terapi intensive për COVID, koha e qëndrimit të tij në këtë repart është nga 2 javë deri në 21 ditë në rastet më të mira të sëmundjes. Prandaj, koeficienti i kohës së zënies së shtratit në repartet e terapisë intensive për COVID është shumë i gjatë. Madje ka pacient që kanë qëndruar me muaj në spital derisa janë shëruar. Pra, për të qenë më të qartë, ju signalizoni në këtë moment pamjaftueshmërinë e personelit, mungesën e shtretërve apo dhe problematika të tjera, siç u shfaqën në fazën e parë, siç ishte mungesa e oksigjenit? Në këtë moment, problemi madhor i yni është një ngarkesë e madhe pacientësh që duhet të përballohet nga sistemi. Siç po ndodh në Napoli apo në Rom, ku pacientët qëndrojnë për ambulanca deri në pritje të vendit se ku do të shtrohen për të kuruar. Gjithë kjo problematik që na shfaqet sot, pra, ky shtimi i rasteve pozitive, është rrjedhë dhe asaj që ka ndodhi 10-15 ditë më parë. Faktori kohë është mjaft i rëndësishëm, pasi duhet kemi parasysh se një personi i duhet të paktën 3 deri në 4 ditë pas infektimit që të shfaqë simptomat, më pas disa ditë të tjera për kryerjen e tamponit dhe marrjen e përgjigjes, pasi jo çdo tampon rekomandohet të kryhet urgjent. Më pas, në disa ditë të tjera, pasi për sinjalizimin e pozitivitetit në sistemin shëndetësor lokal dhe më pas në atë kombëtar. Pra, në këtë situatë, kemi eksperiencën që lockdowni është një sistem i sigurt dhe efikas, dhe përballë këtyre statistikave dhe kësaj kurbe të pandemisë, kemi përgjegjësinë të themi se në këtë gjendje, gjëja më e mirë është mbyllja e vendit. Ndryshe çfarë mund të ndodhë? Ndryshe sistemi mund të ketë një ngarkesë të tillë pacientësh që nuk është në gjendje për ta përballuar. Po sipas jush, çfarë nuk ka funksionuar që sot jemi në këtë pikë të tillë? Ne si mjek kemi vuajtur pa dyshim komunikimin e bërë nga negacionistët, nga persona që kanë mohuar situatën dhe që po vazhdojnë ta mohojnë edhe sot, nga presioni ekonomik i të gjithë atyre që vuajnë nga mbyllja e aktiviteteve ekonomike, dhe e paharruar se gjatë kësaj vere kemi diskutuar dhe ishim kundër hapjes së diskotekave që u hapën në Korrik dhe në Gusht, u mbyllën pasi u vërtetua si burim vatrash infektimi dhe që nuk mund të kontrolloheshin. E në rast se qeveria nuk mund të pranojë këtë lockdown total të kërkuar nga ju, çfarë duhet të presim? Ne nuk jemi politikan, ne jemi mjek. Politikani merr vendimet e tij mbi bazën e shumë konsideratash, ndërsa mjeku jeton realitetin e pacientëve të tij, të strukturës ku punon dhe ka një vizion të drejtë për drejtë dhe të qartë të situatës. Dhe kjo është deklarata jonë dhe jemi në pritje të vlerësimit të saj nga qeveria. Mjekë e infermierë të infektuar ishin një nga problematikat e fazës së parë të pandemisë. Si është situata sot? Aktualisht janë 2-3% e personelit mjekësor të infektuar. Deri sot janë mbi 180 mjek viktim COVID-i, rreth 50 infermier viktima.